Naturisht edhe unë përshëndes dhe përgëzoj organizatorët, kryesisht Lëvizjen e Gruas për Integrim, për këtë iniciativë shumë dobiprurse, e cila tregon se në një shoqëri të rrëmbyer fort nga politika dhe nga konfliktet, gjehen tema që janë shumë të rëndësishme dhe shumë të dobishme, të cilat prekin në thelb problemet që kanë qytetarët. Naturisht, ne jetojmë në një shoqëri në tranzicion, ku politika hera herës gjen më shumë kohë për të marrë me vetveten, se sa për të marrë me problemet e qytetarëve, sepse po të kishte gjetur më shumë kohë për të marrë me problemet e qytetarëve, problemet e qytetarëve do të ishin edhe më të pakta. Në këtë kuptim, unë mendoj që detyra e një e partive politike për misionet që ato kanë, për programet që ato kanë, është të japin zgjidhje, por zgjidhjet nuk duhen kuptuar dhe bashkohen me mentorin, me të cilin unë bëj pjesë në atë fundacion që ai drejton, edhe mi themelues të atij fundacionit Mendimit Lirë, që shoqëria dhe politika nuk duhet të japë zgjidhje vetëm për vetveten, pra nuk duhet ta kuptojmë dukur fenomenin e gruas dhe barazinë gjinore si barazit saj në politikë, ndonë se modele duhen dhe, sepse po s'u dhanë modele, shoqëria, sidomos shoqërit në tranzicion, nuk ecin për para. Kështu që sa më shumë të kryon prej politikës modeli, aq më mirë është, por naturisht i takon politikës që t'jap zgjidhje të thella për shoqërin, dhe zgjidhjet e thella do të thotë që ta shtri dukurin në gjithë pjesëmarrjen dhe rëndësinë që duhet ketë gruaja në shoqëri. Po për ta bërë këtë, nuk mund ta bëj vetëm as politika, nuk mund ta bëjmë vetëm as grat, unë them që ky është një problem emancipimi shoqëror dhe kulturor, që do të thotë se këtu duhet të bashkohen të gjitha forcat që mund të japin kontribute në këtë gjë. Sepse ne nuk mund të vazhdojmë më të ecim përpara si një shoqëri kuturu, pa mendim, pa studime në terren, pa ditur cilat janë, pse vin kjo dhunë sot, pse vin kjo pabarazi gjinore, pse shoqëria shqiptare ka probleme në familje, që ndodh me emigracionin shqiptar, pse ndahet burri nga grua, çfarë probleme ekonomike ka. Pra, është një problem shumë kompleks që ne sot duhet jemi më të pjekur, që do thotë se duhet ta zgjidhim me mekanizma studimor, me projekte cilat nuk i bëjnë vetëm si që ndodhë në shumë raste vetëm shoqëria civile, por një shoqëri e tërë që ka një dimension të madh intelektual, që sot kanë studiuar në vëndet më të mira të Europës dhe në universitetet tona, unë them që është në gjendje ta marrë këtë problem, ta shtrojë atë shkencërisht për të dhënë zgjidhje radikale, ligjore, në qoftë se duhet të sensibilizuar politika nga anë e shoqërisë civile, por nga anë tjetër, edhe vetë shoqëria civile duhet ngrihet në këtë dimension të këtij bashkëpunimi dhe ndërthurje me gjithë faktorin tjetër intelektual që vërtet shoqërisë son mund t'i japë dobi prurje të cilat mund t'i shërbejnë asaj për të realizuar politika të dura, ekonomike dhe për të vendosur shoqërinë shqiptare aty ku ne e kërkojmë, një shoqëri të denjë për të qenë pjesë e familjes europiane. Faleminderit.